Banorët e zonave malore të kurbinit kanë betër të izoluar prej afro 2 muajsh. Janë gjash shatrat të cilët kanë vështërësit të më dha në furnizimet më ushime dhe marin e shërbimeve jetike. Izolimi i këture fshatrave ka ndodhur prej datës 18 nëntor 2014, kur ura që lidhë këto fshatra me pjesën tjetër të vendit, u shem nga shira e rëmbyeshëm që ndodhë në muaj nëntor. Shqetsu e smbet zhvillimi i mësimit, pasin zënsit u duhet të bëjnë 8 km rrug për të kaluar në biktolum në përmjet një druri i cilë është improvizuar për të shërbyrë si ur. Për kem qenu i sa. Jemi organizuar, kemi hedhër këtë trau tu. A shumë i vështirë për të kaluar. Këtu vëtëm në imoshë re, se plesh, gra, fëmi, nuk mund të kalin te. Se s'ka mund si, se lëkundet. A shumë i vogël. Në këtë trau kalin fëmijët, fëmijët e shkollës. Në rëzikon njëden, sa e trau lënë. Për të ardhër në ndimë kësa e zonët e izoluar, prifti i kishës katolike të milotit, ka financuar bazën materiale për ndërtimin e një ure këmbësorësh me qëllim që 30 nëzësit e fshatit gala të shkojnë në shkollë. Ka dhënë fond e kisha, me a ka ndimu me bazë materiale, kurse forca punëtore e kemi vetë si, si fshatarë. Ka tre dit, nga dhjet veta punen dit për dit të të. Këfita shkollës ka lënë këtu, në këtë dru. Kam sort, një limatan, një pjesë e mollë kanë shkojnë gjë malit, gratë, kurse na kena kalu me zëmë këtë dru këta. Zidja përfundimtare e këti problemi do tishtë ndërtimi i rrugës automobilistike të shëmbur për të cilën dhe i tani nuk është bërë asgjëth.